Alianca për shqiptarët njofton opinionin publik se ka fituar procesin gjyqësor lidhur me çështjen statutare dhe përfaqësimin ligjor të partisë, ku thonë se me vendim të gjykatës themelore të Tetovës është pranuar kërkesa e paraqitur nga Arben Taravari për regjistrimin e ndryshimeve në statutin e partisë në regjistrin qendror të partive politike. Nga ASH thonë se në bazë të këtij vendimi shfuqizohet statusi i miratuar në Kongresin e Tretë të jashtëzakonshëm i mbajtur më 24 dhjetor të vitit 2022. Regjistrohet statuti i miratuar në Kongresin e Dytë të Aliancës për Shqiptarët, i mbajtur më 27 mars të vitit 2022, në përputhje me vendimin e Kongresit të Katërt të jashtëzakonshëm të mbajtur më 16 shkurt të vitit 2024 në Shkup. Nga Alianca e Taravarit thonë se gjykata ka refuzuar si të pabazuara kërkesat e paraqitura nga Zjadin Sela lidhur me ndryshimin e kryetarit të partisë dhe ndryshimet statutare. Ky vendim përbën një konfirmim të qartë ligjor të legitimitetit të udhëheqjes së Aliancës për Shqiptarët dhe të drejtës së saj për përfaqësim institucional, thonë nga Alianca e Taravarit. Nga ASH theksojnë se çdo grupacion që thirret në emër të saj në kundërshtim me këtë vendim gjyqësor do të përballet me pasoja përkatëse ligjore. Alianca për Shqiptarët do të vazhdojë të veprojë në përputhje me ligjin dhe vullnetin e anëtarësisë, duke mbetur e përkushtuar ndaj reformave dhe përfaqësimit dinjitos të qytetarëve, përfundoi nga Alianca e Taravarit. Ndryshe, përçarja në ASH lindi me krijimin e koalicionit Vlen në vitin 2024, kur asë kohe Taravari kundërshtonte politikat e BDI-s, ndërsa Zjadin Sela i përkrahte. Sot, Taravari është në koalicion me BDI-n dhe Ahmetin, ndërsa Zjadin Sela kundër tyre.